Në fillim ishte fjala, dhe fjala ishte pranë Perëndis, dhe fjala ishte Perëndi. Dhe fjala u bë mish dhe banoi ndër ne, dhe ne cuditëm lavdinë e ti, si lavdinë të vetëm lindurit prej atit, plot hir e të vërtet. Tek Zanafila, Jezusi është fara e gruas dhe Melkisedeku, mbreti Salemit. Tek Eksodi, ai është qëngji patëmeti Pashkës. Tek Levitiku, ai është prifti lartë. Tek Numrat është reja që i shoqëron të gjatë ditës dhe shtylla e zjarrit që i shoqëron të gjatë natës. Tek Ligji për të rirë, ai është profeti si Mojsiu. Tek Josueu, ai është udhëheqësi i shpëtimit tonë. Tek Gjyqtarët, ai është gjyqtari dhe ligji. Jerusi është i afër një shpëtimtar. Shpëtimtar. 10:2 Samueli, ai është profeti i ynë i besueshëm. Tek Mbretërit dhe Kronikat, ai është mbreti ynë sovran. Tek Eda dhe Nehemia, Jezusi është rritëftusi i mureve të prishura të jetëve njërësorë. Tek Esteri, a i është Mardokeu. Tek Jobi, a i është pëtëntari për jetëso. Tek Psalmet, Jezusi është bariu i mirë. Në të urtë dhe pëtëkues, a i është mërtësia jo. Tek Antiku i Kantikve, Jezusi është dëndri i dashur. Tek Isaia, a i është princi i paqes. Tek Jeremia, a i është bega e drejtësisë. Tek Vajtimet, Jezusi është profeti që vajton. Nga Ezekieli, ai është njeriu i manishëm me katër fytyra. Tek Danieli, Jezusi është burri i katërt në furrën e zjarrit. Tek Hosea, ai është një bashkëshort besnik i martuar por gjithmonë me një grua që shmanget. Tek Joeli, Jezusi është ai që vallëzon me frymën e shenjtë dhe me zjarr. Tek Amazi, Jezusi është ai që mban mbarën tonë. Tek Abdia, ai është fuqishëm për të shpëtuar. Tek Jona, ai është misionari i ynë. Tek Mikeja, Jezusi është lajmentari me këmbët të bukura. Tek Naomi, ai është hakmarrja nga Zoti. Tek Habakuku, Jezusi është thirrja angjëllore e Zotit. O Zot, bëj që të ringjallet vepra jota gjatë viteve. Tek Ronia, ai është shëmtari i ynë. Tek Agai, ai është rritëtues i trashëgimisë së humbur të Zotit. Tek Zakaria, ai është burimi kryuar në shtëpinë e Davidit për mëkatarët dhe të papastër. Tek Malakia, ai është biri i drejtësisë që ndjek në përkushtim çështjen e tij. Tek Mateu, Jezusi është bret i Judeim. Tek Marku, ai është shërbëtor. Tek Luka, është biri i njeriu që dëgjon lutjet tonë. Tek Gjoni, ai është biri i Perëndisë. Nikoritase, Jezusi është guri i qoses. Veprat e apostujve, Jezusi është shpëtimtari i botës. Tek libri i Romakëve, Jezusi është drejtësia e Perëndisë. Tek dy Korintasit, Jezusi është triumfues dhe fitimtar. Tek Galatasit, ai është liria jonë, Krishti më bëri mua të lirë. Tek Efeziani, Jezusi është kreu e kishës. Tek Filipianët, ai është gëzimi ynë. Tek Kolosianët, Jezusi është prodhësia jonë. 1:2 Tesalonikësave, ai është shpresa jonë. Tek 1 Timoteu, ai është besimi ynë. Tek 2 Timoteu, ai është shëndresa jonë. Tek Filemoni, Jezusi është shpërblimi ynë. Tek Titi, ai është e vërteta. Tek Hebrejtë, Jezusi është e përsosmëria jonë. Tek Jakobi, ai është fuqia e besimit. Tek 1 Petri, Jezusi është shëmbulli ynë. Tek 2 Pietrit, ai është pastërtia jonë. Tek 1 Gjoni, Jezusi është jeta jonë. Tek 2 Gjoni, ai është Zoti ynë. Tek 3 Gjonit, Jezusi është motivimi ynë. Tek Libri Judës, Jezusi është themeli i besimit tonë. Tek Zbulesa, ai është mbreti që po vjen. Ai është pari dhe i fundit, fillimi dhe barimi. Jezusi është krijuesi i gjithçkaje. Arkitekti i universit. Jezusi është më i miri i të gjitha kohrave. Ka qenë gjithmonë dhe gjithmonë do të jetë. I qëndrush. I pandryshueshëm. I zintar. Dhe kur nuk humbë. Ai u rrah për sot i shërim. Ai u te shpua për heq dhimbjen. Ai u përndoq që të sjell i liri. Ai vdiq po sjell jetë. Ai është i gjallë dhe i jep jetë. Ai mbretëron dhe jep paqë. Ai është forca ime. Ai është i fuqishëm për të shpëtuar. Bota nuk mundet ta shpëtoj. Ushtrit nuk mund ta mposhtin. Shkollat nuk e shpjegojnë dot.
liderët nuk mund ta injorojnë. Herodi nuk mundi ta vras. Farisen nuk mund ta fajsoni. Njerëzit nuk mund ta mposhtin. Neroni s'mundi ta përplasë. Hitleri nuk e bëri dot të heshtë. Epoka e re nuk e zëvendësoi dot. Dhe interneti nuk mjafton për ta shpjeguar atë. Ai është jeta. Dashuria. Jeta e qetësia. Dhe më shu. Ai është i virë. Bujar. I sensëm. Dhe Zot. Ai është i shenjtë. I drejtë, i fuqishëm, i pastër. Udhët e ti janë të drejta. Dhe fjallit e ti të përjeqme. Jete a ti i qëndronë në mua. Vëndeti ti nuk drishëm. Aji është qliruesi im. Aji është pëtintari im. Aji është udhëin që aji. Paqa ime. Përshimi ime. Vështetja ime. Im. Zoti im. Perëndia me. Emanuel. Perëndia është me ne. Jezusi. Emanuel. Perëndia është me ne. Emanuel, Perëndia me ne. Emanuel. Emanuel, Perëndia me ne. Zoti im. Jezusi drejton jetën tonë. Në emrin e Jezusit. Amen. Amen.